tani e sa ko edhe në në këtë qeveri? A, e para, a, për qështin e të pagjeturve është kach sensitive si tem, që për një vite unë ndjehem keq edhe me full për ato familje cilat janë pritje. Sinqeresht, as nuk shkoj me vizitu në kuptimin e fushatave politike, as nuk përdori statut se të Facebookut, sepse mendoj që thelsisht është gabim që në naferdije e familjet e këtyre të zhdukurve të përdurën për qështje politike. Por ajo qëfar du të thëmë për marveshjen, është që ajo është një deklarat, nuk është zotem, është një deklarat që për mërënda kësoj i referohet kryqit kuqë. Qëka i bje kjo? Kjo i bje që të dy palet kanë deklaru që kryqit kuqë mundet mi marë disa miliona euro, edhe kjo du të mundë vazhdoj për djetra vite që të vërtetohën se qka ka dodhër edhe si kanë dodhër a punë. Në preambull përmendet referenca për të zhdukurit me dhunë, ndërsa në obligimet, në pikat e deklaratës, fore nuk referohet në konventën e ndërkomtore për personat zhdukur me dhunë. Do të tëtë është një mishmash cila më vjen keq, po do jemi këtu, kjo do vazhdoj për, për vitet të tëra që të mbohat pezull, si që është je. Për do shu të këtë timeline? Për se duhet këtë timeline, kjo është obligim i Sërbis me hopin e kapitullit 35, që t'i bëj vendos në dispozicion, dispozicion të gjitha arkivat e dokumentacioneve për krimet qofshin të komunizmit, qofshin ato gjatë luftës, këtu e në obligime, ndërkomtare, sërbis. Du bë të bëhet referencë në pozicionin e hapjes e kapitujve drejt integrimit e Europian, sepse neve nga u tha që asë njëra nga polet nuk mund të jetës për para, për dere sa so nuk i përmbush obligimet. Obligimet e sërbis janë që t'i vendos në dispozicion arkivat e shtetit dhe informacionet për gjitha ato që janë qështje të hapura për mranda. Por, të qështja e po, dialogut, a, ajo që pom, përfshire dhe këtë shkarkimin e a, komisionit. Po, që ka prezentuar a, një draf me mbi 60 nene a, të regon, në takim. Tregon heq më pak se E vazhdu e shmërinë e pa përgaditjes për të hyrë në diskutime. Nëse në të kaluarën përfunduam me një marveshje në Bruxelles edhe në ohër në pikën 7 edhe pikën 10, duke edhe në fuqin e asociacionit nga marveshje të nënshkruarën në të kaluarën dhe instrumentit politiko-religioz etnik në pikën 7 për vetë e komunave dhe të drejten e kishës ortodokse në mënyrë specifike, duke kryuar një super etni në teritorin e Kosovës, me një kanal special me komunikimin me qeverin e Kosovës, dhe fjaskon e madhe në veri që në ndodhe, i bie që realisht Sërbia po vazhdon me realizu uh, qëlimin e vetë duke prolongu zgjidhjen finale të uh, normalizimit marveshjes që ne thë, thonim dhe bashkësia në në një moment ishte aty, që kjo marveshje do të jetë ligjërisht e obligushme dhe do të kishte njojën në qëndër. Dhe në ndodhi që nga kriza për targat, largimi sërve nga institucionet, ne të përkufizohemi si uh, problem i krizës, menagjemi i krizës dhe i konfliktit dhe jo menagjemi i një mardhenje që duhet normalizuar nërmjet dy shteteve. Ajo që farë ndodhi atje, nuk mund që u befasi, sepse ishte një komision Se? që e ka draftu një statut cilin A keni pas një ori për këtë ekip edhe ma herët? Ju keni qenë edhe kryetari Komisionit për punë tjashme që një format tjetër është ndërlidhë dhe që e dialogut të jo direkt, por në base në segmentet të saktuara, u shkarkua vetën tani, nërsa i ka egzistuar prej kohësh. E para shkarkimi është gabim, sepse përshepni që reagimin nga Borel dhe Peter Stano është që shkarkimi është i kundër marveshës. Dhe të, të ne sa her për e vendosim vetën në defanzim. Shkarkimi u bë për qëllimi e populiste, që këndë se qeveria nuk i pëlqeo puna e komisionit, por tani... Por nuk mund lije të lijetë,